Në fakt do të flasim për shëndetësinë gjatë këtyre minutave në vim, por edhe mbi gjitha do të ndalemi tek ndërhyrjet apo operacionet estetike në fytyrë që tashmë duke si shkëtyr një trend. Dhe do të flasim edhe për shëndetësinë, problematikat që shqetësojnë sistemin dhe le të themi çfarë arritje ka gjatë këtyre viteve. Kam kënaqësinë të bëjmë dije se me mua në studio është bashkuar zoti Besim Boçi, shefi shërbimit ORL-s në QSOT. Mirëmbrëmje, mirë se vini në Report Televizion. Spari doktor, do të fokusohemi le të themi tek këto ndërhyrje të operacionet estetike, që është kthyer me të vërtetë një trend jo kohët e fundit, por ka vite le të themi dhe pas do ndalemi edhe tek sistemi shëndetësor. Edhe kësova operacionet estetike në fytyrë janë kthyer një trend. Nuk e di çështja që diskutohet dhe që shtrohet nga gjithë ata që nga ndjekin dhe duan të bëjnë një ndërhyrje të tillë, është që a janë të mirë informuar pacientët për atë që kërkojnë, atë që duan të bëjnë dhe a orientohen ata qartë në këtë treg që është, nëse mund ta quajmë të tillë. Pyetja është shumë e drejtë, është vërtet që vitet e fundit me ndryshimin e sistemit në Shqipëri, kirurgjia plastike mund të themi pa frikë që është kthyer në një industri vetë. Dhe janë kryesisht moshat e reja ato që drejtohen për mjekët për të ndryshuar pamjen e fytyrës, por jo vetëm. Është normale që njeriu të kërkojë të bukurën dhe të gjithë na pëlqejnë e bukura, por kam përshtypjen se në Shqipëri pavarësisht përvojës dhe viteve që është krijuar në kirurgjinë plastike, akoma nuk po ndahet ai, po themi, kufiri se deri ku shkon e bukura dhe çfarë ka për te kësaj bukure. Pra, nuk ndahet akoma nga të rinjtë se çfarë kërkojnë ato nga vetja e tyre. Sa ndonjëherë kalojnë në egzagjerime dhe në vend që zbukurohen, pastaj kalojnë në teprime që fatkeqësisht nëse teprohen në një pjesë të mirë të rasteve janë pa korrigjueshme më. Sigurisht që pjesë shumë e rëndësishme për të kuptuar deri ku shkon e bukura është informimi i pacientit lidhur me ndërhyrjen që ai po i nënshtrohet. Por fatkeqësisht në Shqipëri janë të mirë informuar ose drejtohen po pra, sakt ata ku të bëjnë. Po pra, fatkeqësisht në Shqipëri pacientët shikojnë shumë dhe tërhiqen shumë pas spoteve publicitare që bëhen lidhur me shëndetin. Kjo në fakt është ndoshta edhe përgjegjësia e medjave sepse nga informacionet që kam në asnjë vend të botës nuk bëhet reklam për shëndetin. Do thotë që këtu abuzohet aq shumë me këtë sa njerëzit nuk marrin asnjë informacion dhe shkojnë direkt te kirurgu pa pyetur fare se çfarë ndërhyrje duhet kryej, si duhet ta kryej, kush janë rezultatet e dukshme, kush është specialisti që un po shkoj. Dhe ju e dini shumë mirë sot që në Shqipëri ka një dyndje nga jashtë, nga mjekët tuaj që po e vërtet është, pak për këto ndërhyrje. Vinë edhe kryejnë ndërhyrje plastike, jo vetëm në fytyrë, por gjithandej, dhe askush nga pacientët që shkojnë atje nuk merr informacionin e dur se kush është ky kirurg, çfarë përfaqëson. Është vërtet ky njeriu i dur që duhet merret me këtë. Po klinika zotë Boçi kontrollohen, nuk e di kush i kontrollon ose kush i certifikon letë. Nga ana ligjore janë të kontrolluar dhe janë në rregull, por nuk është ai problemi. Ktu ka shumë probleme lidhur me ndoshta me mjekët që punojnë për këto klinika. Nuk ka se si informohet një pacient kur shkon te mjeku, por kur në radhë para ai mjek atje nuk flet shqip njerë. Dhe pacientët i humbet një nga drejta themelore, që është drejta e informimit, pra i nuk informohet për ndërhyrjen që do kryej. Ky është problem shumë i madh që ka marrë më qafë në temi. Për të kryer një ndërhyrje, vetëm estetike, por edhe ndërhyrje tjetër, është një lidhje shumë e rëndësishme me mjek-pacient në fakt. Se pacienti duhet të ketë besim tek mjeku. Patjetër, aq pak informacion marrin sa ka pasur raste që një grup shoqësh apo shokësh kanë shkuar atje dhe janë futur të 4 apo 5 në sallën e operacionit, kanë shkuar për tjetër gjë dhe kanë përfunduar për tjetër gjë. Ose mungesa e informacionit është aq e madhe sa dhe të rinj, ka të rinj që nuk dinë çfarë kërkojnë, sa vend bëjnë hundën atje dhe thonë unë kisha hundën më mirë përpara se tani. Por çmo desh që vajt atje, domethënë ankesa nga më të ndryshmet. Gjithsesi është shumë e rëndësishme që pacienti duhet marrë mirë informacion për mjekun që shkon të. Këto ndërhyrje zë po bëhen vetëm në klinika private, pra nuk kanë përgjithsisht në shtet ose përgjithsisht ndërhyrjet plastike bëhen në klinika private dhe në spitale private sepse
shteti ka fluks jashtëzakonisht të madh pacientësh dhe nëse do të shtoheshin dhe edhe ndërhyrjet ka boll halle, pastaj do ishte vërtet një super ngarkesë. E kuptoj, ku mund të informohesh? Sepse okay, ju thatë që nuk ndikojnë mirë këto fushata publicitare që sipas jush bëhen vetëm këtu në Shqipëri. Unë dua të bëj një ndërhyrje, le të themi, në fytyrë të rregulloj diçka. Ku mund drejtohem? Përveç atyre, sepse ndoshta mund drejtohesh gjithande, mund të marrësh informacion në internet. Sot po thuaj gjithë mjekët kanë adresa internetit. Të gjithë në që SOT-ja ka një adresë të vetë në interneti ku janë të shpallur të gjitha shërbimet. Dhe në çdo shërbim mund të marrësh informacion për të gjitha llojet e ndryrjeve. Pra mund ta marrësh online, mund ta marrësh në kontakt të drejtë për drejtë me mjekun, por rrallë në fakt ndodh kështu. Pjesa më e madhe e pacientëve marrin informimin nga televizori. Dikush ka investuar në një klinik, ai bën eth lek për marketing dhe bën reklamën atje për një ndërhyrje, po themi të caktuar, edhe atje shkojnë gjithë, pa pyetur fare pastaj se në dorë të kujt janë. Bile mund të them që ka klinika që marrin mjek nga jashtë dhe një mjek që ndron 6 muaj, vetë pacienti i pakënaqur, edhe thotë që dua konsult me mjekun, jo, mjeku është larguar, ne kemi marrë një tjetër. Domethënë ka gjëra nga më të ndryshmet që kemi dëgjuar në praktikën e përditshme. Dhe i kthehen në problem. Ka pacientë që duan të bëjnë ndërhyrje estetike në moshën 18 vjeç dhe a është e lejueshme kjo, zoti Boçi? Po në fakt pacientët në moshën 18 vjeç vet mosha nuk lejon që të bësh ndërhyrje, pasi në moshën 18 vjeç është çdo person është i freskët, i ka të parë të gjitha të po themi nuk ka nevojë për asnjë korrigjim. Lidhur me ndryrjet plastike që bën hund, un kam ndesh raste që bën edhe nën moshën 18 vjeç, por në fakt është një gabim shumë i madh sepse nën moshën 18 vjeç akoma nuk ka përfunduar rritja dhe po marr rastin e hundës për cilin un jam specialist. Hunda mund deformohet përsëri dhe mund shkojë atje ku ishte. Dhe përveç kësaj, nëse bëhet kirurgjia para kësaj moshe, nuk dihet kirurgu që operon mund të heqë pjesë që më vonë pastaj mund na duhen për remodelim dhe neve s'kemi ku t'i gjejmë me ato, për shkak se janë hequr nga operacioni përparshëm. Kështu që do ishte mirë që të paktën të shtyej mbas moshës 18 vjeç, pasi mendohet që ka raste, ndoshta për humën ka raste. Ka raste për humën, patjetër që ka raste, edhe nuk është se ndeshën pak në praktikën e përditshme. E kuptoj. Doktor Boçi, po cilat janë llojet më të shpeshta të operacioneve apo ndërhyrjeve plastike estetike për të rregulluar? Atëherë, sigurisht që pjesa më e madhe e ndërhyrjeve plastike tentojnë t'i bëjnë në fytyrë, që është dhe pjesa më ekspozuar. Kuptoj. Më dukshme. Më dukshme. Dhe në fytyrë, në kirurgjin plastike të fytyrës, më shumë nga operacionet e shpeshta është kirurgjia e hundës. Pra kirurgjia plastike e hundës. Kirurgjia plastike e hundës thashë që duhet bëhet mbi moshën 18 vjeç dhe vlen për t'u theksuar këtu që hunda përveç se është organi më i ekspozuar në fytyrë, por ka edhe një funksion shumë të rëndësishëm që është frymarrja. Dhe sot shumë nga kirurgët plastik që nuk janë otorinolaringolog, pra specialist për hundën, në fakt nuk zgjidhin po thuaj fare anën funksionale. Kjo është shumë e rëndësishme. Nuk ke se që do një hund të bukur në qovë se nuk funksionon si duhet, pra në qovë se merë frym me gojë hapër dhe nuk merë frym për mjetë hundës, hunda nuk ka asin vlerë që tjetë e bukur. Dhe përveç kësaj, korrigjimi i hundës nga ana funksionale, që do thotë korrigjimi i perdes hundës, në kirurgjinë estetike të hundës është shumë i domosdoshëm, sepse në përgjithësi drejtimi i kësaj perdes hundës dikton edhe formën e hundës. Dhe shumë e vështirë që ta sjellësh hundën në parametrat që kërkon nëse nuk korrigjohet perdja e hundës. Gjë që ndodh rrallë sot nga kirurgët plastik të përgjithshëm, sepse unë kuptoj që pacientët sa dëgjojnë kirurg plastik edhe kanë një tendencë që të shkojnë gjithë te kirurgu plastik. Por kirurgjia estetike ndahet në disa specialitete. Nuk mund të shkosh te një kirurg plastik që bën gjoksin të bësh edhe hundën. Ai nuk ka dijet dhe informacionin e duhur për kirurgjinë plastike të hundës. Është normale që ai mund të korrigjojë një hund që ka defekte fare të vogla që nuk ka shtrëmbrim të perdes hundës, por nuk mund të korrigjojë dot një hund që është e çrregulluar dhe nga ana estetike dhe nga ana funksionale. Kështu që kjo është pjesë shumë e rëndësishme, sepse ka dhe një problem tjetër, nëse kirurgu plastik ndërhyn në hund,
pa rregulluar anën funksionale, mund të shkaktoj dëmtime. Mund të lidhet edhe me sinusin, patjetër. Mund të shkaktoj dëmtime në hund që pastaj mbrapa janë shumë vështirë të korrigjohen. Dhe një rindërhyrje në hund sigurisht që është më vështirë se sa ndërhyrja e parë. Prandaj kjo prap lidhet me informimin e smurit që është më mirë që të marr informacion që ndërhyrjen kur ti nënshtrohet, një herë mirë dhe pa pasur pasojë për shëndetin e vet. E kuptoj. Doktor Boçi ka rastisur, le të themi, në punën tuaj të përditshme që le të themi të kërkoni për të ndërhyrë edhe tek ata që njihen si personazhe të famshëm apo personazhe VIP. Nuk e di çfarë lloj operacionesh ata duan të bëjnë apo duan të rregullojnë më shumë. Në fakt, nëse flasim për personazhet VIP në Shqipëri, unë mendoj që nuk është se janë të shumtë ata që i drejtojnë klinikave, një pjesë e mirë e personazheve VIP ka përshtypur që shkojnë jashtë. Shkojnë jashtë. Ky është mendimi im personal në fakt, por gjithsesi. Po kam përshtypjen që ju ka rastisur. Patjetër, patjetër. Ata kryesisht thash kërkojnë kirurgji të hundës, pasaj kërkojnë ndërhyrje për heqjen e rrudhave në fytyrë, që është një, po themi, mikrokirurgji, pasi ndërhyrjet janë shumë të lehta sepse për të hequr rrudhat mund të injektosh botox edhe është një ndërhyrje fare mini invazive, po themi. Të shpeshta janë këto ndërhyrje që kërkojnë mbushje të palave të lëkurës në fytyrë që bëhen kryesisht me acid hialuronik, por edhe këto janë ndërhyrje mini invazive. Trashja e buzëve që bëhet përsëri me acid hialuronik. Kirurgjitë gjoksit që sigurisht nuk i përket specialitetit tim. Por pjesën më të madhe zën botoxet edhe fillerat këto mbushjet me acid hialuronik. Ja, kuptoj. Kam vështirë që pjen zoti Boçi që bëhet një ndërhyrje, le të jetë një ndërhyrje mirë, por nuk e di pas disa vitesh shkaktojnë probleme këto ndërhyrje estetike në fytyrë dhe cilat janë. Sa do ta bësh të mirë në momentin që bën një ndërhyrje, le të jetë ajo perfekte, më vonë pas shumë vitesh, shfaq diçka, ka probleme rrezik? Po varet, për shembull, nëse kirurgjia e hundës, për shembull, nëse bëhet në mënyrë perfekte edhe mbas disa vitesh nuk ka asnjë problem. Hunda të gjitha ndryshimet i pson 6 mujorshin e parë. Mbas 6 muajsh në mënyrë definitive ajo merr formën përfundimtare që duhet ketë. Besoj i vetmi problem në fytyrë është face lifting, që quhet, që është heqja e rrudhave, por jo me filler, sa që thash pak më parë, me acid hialuronik, po me tërheqje të lëkurës. Sepse në momentin që aplikohet kjo kirurgji, vërtet mund të shkaktoj zhdukjen e rrudhave në fytyrë, po me kalimin e moshës, në qoftë se i smuri shkon, po themi, mbi 70 bie tonusi i lëkurës fare dhe rrudhat pasaj bëhen më keq se sa ishin përpara dhe janë të pakorrigjueshme. Besoj këto janë problemet kryesore dhe tjetër, një nga problemet që është ndeshur vite më parë, janë këto probleme që shkakton dhe injektimi silikonit në buzë. Besoj ju keni dëgjuar vite më parë që u bë problem një lloj silikoni që u përdor në Francë, por gjithsesi, duke qenë që ishte material i parë plastik, ai u përdor për trashjen e buzëve dhe u pa më vonë që silikoni shkaktonte trashje të buzëve në formë nodush, në formë nyjesh, po themi. Dhe këto nyje ishin të pakorrigjueshme. Prandaj dhe u hoq nga përdorimi për mbushjet e buzëve dhe përdorën fillersa, siç është acidi hialuronik, që shkakton një trashje apo zmadhim uniform të buzës. Pra tek ata që le të themi janë bërë gabime për shkak të këtyre problemeve fizike që ju thatë, janë pakorrigjueshme dhe sjellin probleme apo pa tjetër, kjo e silikonit në buzë ka qenë vërtet ka qenë problematike dhe sot ka pacient që vinë dhe kërkojnë heqjen e silikonit, por është e pamundur. Është jashtëzakonisht e vështirë. Ka shumë që pendojnë pas se ka bërë një ndërhyrje. Po sigurisht janë jo të pak edhe ata që kanë bërë një ndërhyrje të... Edhe atyre që u shkon mirë, le të themi, por... Jo, atyre që u shkon mirë nuk ka pse, sepse ka marrë një pamje të re, për themi, dhe nëse... Por ata që kanë një lloj problematike... Po pa tjetër, ka që... Edhe nga hunda, për them, ka persona që e kanë bërë njërë edhe nuk ju ka dalë si duhet, edhe nuk me këtë mundim, ishte goxha traumatik, shprejën e tjerë e tjerë, dhe që janë bërë pishma dhe nuk duaj që ta bëjme. Sigurisht, në qovë se nuk ka pasur korrigjim të anës funksionale, pjesa me madhe tyre bëri bëjnë ndërhyrjen kirurgjikale për të vendosën frimarjen. E kuptoj, qëfar fluksi është, zoti Boçi? Se ne folëm për një trend në rritje, por nuk e ditë, pak të në gjatë këti vitit fundit, nuk e ditë qëfar fluksi keni pasur dhe qëfar kategorish apo shtres është të qytetarve janë, meshkuj, femrat, qëfar moshe? Lidhur me kirurgjinë e hundës, në fakt
është një treg që është relativisht në rritje dhe nga viti në vit ka rritje të numrit të rasteve që nënshtrohen kirurgjisë plastike. Nuk di të them një fluks për afërt, por kam përshtypjen që po themi në gjithë aktivitetin privat në Shqipëri mund të jenë rreth 200 ose 300 unë në muaj që korrigjohen në muaj, që është shifër e konsiderueshme. Është konsiderueshme vërtet. Dhe moshat janë kryesisht moshat nga 18 në 35 vjeç dhe kryesisht predominon seksi femër. Flas për kirurgjin plastike të unës, por edhe të fytyrës sepse femrat janë më të prirura për të bërë ndryshime në fytyrë. E kuptoj. Për të vijuar bisedën, ndoshta për të lënë pak më njan në këtë kirurgjinë plastike apo ndërhyrje dhe për të folur për çështje të tjera të sistemit të shëndetësisë. Një pyetje që ka të bëjë në fakt edhe me ata që janë bërë pishman apo që ju thatë që nuk gjejnë dot doktorët që i kanë operuar tek ato klinika, i kërkojnë dhe ndoshta i hedhin edhe në gjyq. Ka diçka zoti Boçi, ne kemi zbuluar edhe dokumenta si Report Televizion, mjekët i kërkojnë disa institucioneve kryesore që le të themi mjekimi pa kujdesshëm ose rasti që ka pacient që fatkeqësisht ndron jetë në spital, të mos quhet si krim, pra le të themi të mos konsiderohet vepër penale, por trajtohet nga kodi civil. Çfarë mendimi keni për këtë letër që kanë firmosur kolegët tuaj dhe si e shikoni, është domosdoshme ky ndryshim që ju kërkoni në punën tuaj të përditshme? Po sigurisht që un jam pro dhe totalisht kësaj iniciative që kanë marrë gjithë shoqatat profesioniste të mjekëve në QSUT. Është vërtet që mjeku gjatë praktikës ti mund të ndodhin aksidente nga më të ndryshme lidhur me pacientin, jo vetëm për shkak të pakujdesisë ti, por për shkak të shumë problemeve që i mbarte edhe sistemi dhe që në fund fare të gjitha përgjegjësitë. Por pra dhe kjo theksohet që të mbaj përgjegjësitë institucioni, pra spitali. Dhe gjitha përgjegjësitë i mban vetëm mjeku. Pavarësisht se sistemi mund të ketë probleme, pavarësisht se spitali mund të ketë mangësi, askush nuk merret me spitalin, por merren vetëm me mjekët. Dhe atë që kërkojnë mjekët sot është që shoqatat profesioniste që kjo mos trajtohet si çështje penale dhe mos trajtohet mjeku si kriminal, por si çështje civile. Dhe ajo që shikoj unë këtu me shqetësim është që gjatë një aksidenti që ndodh në spital me ndonjë pacient, gjë e parë që bën është ndalojnë mjekët, pa vërtetuar fajsinë e tyre. Pra kishin vërtet faj në këtë rast që ndodhi apo s'kishin faj dhe direkt ta mjek ndalohen dhe futen brenda. Kjo nuk ndodh në fakt në asnjë vend, sepse ti nuk e gjetur shkakun e vdekjes dhe nuk e gjetur nëse këta mjek kishin vërtet fajtor dhe kishin neglizhuar rastin në fjalë apo jo. Dhe pikërisht është kjo që kërkojnë shoqatat e profesionistëve. Unë e përmenda edhe më parë që nuk ka pse paragjykohet mjeku dhe të penalizohet për një problem që e ka spitali. Pra për një mungesë, po themi, të një aparaturë apo të një medikamenti. Ju e dini rastin e atij fëmijës që vdiq nga temperatura e lartë me ata mjekët irlandezë që vazhdojnë dhe sot tek kësaj ditë gjyqi. Për një ilaç cili nuk e kishte spitali dhe që nuk e kishte tenderuar asnjëherë sepse duke qenë që ishte një ndërlikim shumë i rrallë. Nëse puna e profesionit tuaj është që le të themi këto ngjarje apo këto gabime të kujdo qofshin janë dhe fatale, prandaj kanë impakt në publik. Patjetër, por nuk besoj që ka ndonjë mjek që gjatë punës së tij të kërkojë që i smurit i vdesin në sallë. Absolutisht jo. Dhe po për rastin që e përmenda, pavarësisht se spitali nuk e kishte atë, po spitali kishte alternativa të tjera të cilat u provuan gjitha tek rastin fjalë dhe nuk dhanë rezultat. Po pse duhet penalizohet mjeku se spitali nuk e ka këtë medikament? Pse duhet penalizohet mjeku se spitali nuk ka një aparaturë për ekzaminim që në një moment saktuar mund të kushtojë jetën të smurit? Pra gjitha këto duhet dhe mjekët i kërkojnë që trajtohen si çështje civile dhe përgjegjësia të ndahet. Pra atje ku e ka mjeku, ta mbaj mjeku, atje ku e ka institucioni, le ta mbaj institucioni. Është shumë e thjeshtë. Mjeku nuk është kriminal dhe nuk duhet trajtohet si i tillë. Nuk besoj që kam mjek që vetëm punë me iden për t'i bërë keq apo për t'i shërbyer keq një paciente. Çdo mjek është i kënaqur dhe është i lumtur kur trajtimi i pacientit që ai ka marrë përsipër shkon shumë mirë. Asi nuk ka qef që të shojë ndërlikim tek një pacient dhe askush nuk ka qef, asnjë mjek nuk ka qef që një pacient i ngelet në sallë apo të psoj
po themi ndërlikime serioze lidhur me jetën edhe në ditët në vazhdim. E kuptoj. Dhe në këtë kuadër neve kërkojmë që kjo trajtohet si çështje civile dhe jo të bëhet një ndodh një aksident po themi me një pacient dhe mjekët i marrin i fusin brenda pa zbuluar asnjë gjë. Kishte faj mjeku apo s'kishte faj? Punonin do pak në pra kjo, për pikërisht këtë dështosha, kjo bën që mjeku... Se ky ligj është të kërkoni ndryshimin, pikrish, pra dekriminalizimin e një neni të caktuar. Pa tjede, në ligjin për mjeku punon në presion gjithkohë. Jeni në presion. Po pa tjede që punon në presion, sepse je i pambrojtur. Në momente që nga ana ligjore je i pambrojtur dhe ke frikë se mos ndodhë në gjë dhe po marrin të shqipo me arrestojnë, sigurisht që mjeku duhet të jetë i qetë kur shkon punë. Duhet të jetë i mbrojtur nga gjithë këto mekanizme. Qoftë ta mbrojë institucioni vetë, po qoftë ta mbrojë edhe ligji. Çka kuptim ka? Bota ka shumë mekanizme që i ka zgjidhur këto. Një nga këto mekanizme është që një pjesë e madhe mjekëve për t'i shpëtuar këtyre sigurohen për kompani sigurime. Për malpraktisë si quhet. Dhe nuk merret fare mjeku në fjalë, por merret kompania sigurimeve për problemin që ndodh. E kuptoj. Dhe diskutimi i fundit, themi një temë më të përgjithshme, çfarë ndodh sot me sistemin shëndetësor në vend? Le të themi ato problematikat apo diçka që është mirë dhe funksionon siç duhet. Megjithatë edhe në shërbimin që ju drejtoni, Orelën. Po, Oreleja fatmirësisht shërbimi im, fatmirësisht është shërbim që nuk kërkon shumë medikamente, kërkon antibiotikët më të thjeshtë që ekzistojnë, sepse i tillë është specialiteti. Përgjithsinë edhe në shërbim nuk është se kemi probleme lidhur me medikamentet, pasi thashë janë medikamentet lira. Ajo që ja vlen të theksohet lidhur me shërbimin tim plus gjithmonë, por edhe me të gjitha shërbimet kirurgjikale në QST dhe që do bëhen në gjithë Shqipërinë më pas, është pajisja e sallave të operacionit me setet me instrumenta kirurgjikale të reja që i ka marrë përsipër kompania e cila ka fituar dhe koncesionin e sterilizimit. Sigurisht kjo është një gjë shumë e mirë për ne, pasi çdo operacion vjen një set, për çdo operacion që kemi vjen një set i personalizuar, nëse ke 10 ndërhyrje ke 10 sete kirurgjikale që vijnë të sterilizuara. Por jo vetëm kaq, është rritur shumë edhe sterilizimi i sallave të operacionit, sepse është kjo kompani që vjen përpara, sterilizon sallën dhe në fund të ditës së aktivitetit kirurgjikal bën përsëri sterilizimin e sallave, i merr të gjitha instrumentat, i sterilizon dhe ne aty s'kemi asnjë kontakt me vegla të pa sterilizuara. Pra, kirurgët janë shumë komod dhe nuk ju dhem me koka për instrumenta, pasi për para kishte goxha probleme me instrumentat sa shkojt prisin me gërshet dhe nuk prisin e gërshere. Dhe na ishim bërë gishtat gjithë kadhën vetëm se shtrëngonin gërshere dhe nuk priste. Sot ky problem është superuar, nuk është me për të diskutuar dhe vërtet që ne punojmë kushte shumë komode se sa më përpara. Duke ulur kështu në të ardhmen edhe përqindjen e infeksioneve kirurgjikale. Pasi përpara për shkak të një ankesave që kishte sallë operacionit, instrumentat edhe mund të linin në vend për të dyshuar për sterilizimin e tyre etj. Prisnin kirurgët sa sterilizojnë, ndërsa sot vinë që në mëngjes dhe kirurgët i kanë gjitha në dispozicion. Por në total, flasë sistemi shëndetësor, problematika edhe ka. Ju tha që shërbimi që ju drejtoni nuk është se ka munges medikamentesh, por ndodhë që të ketë munges medikamentesh, edhe që sot të eja është e madhe. Po pa tjetër. Pacient ka shumë. Po kjo në fakt duhet lidhet edhe me kontributin që jep gjithë se cili për sistemi shëndetësor. Ju e dini shumë mirë që në Shqipëri fatkesisht pak paguajmë për sigurime shëndetësore, po ta krahasojmë me botën. Dhe sigurisht janë këto lekë që e mbajnë sistemin në kemb, sistemi shëndetësor. Këtu paguajnë shumë pak kontribute, fatkesisht, dhe sigurisht që shërbimi shëndetësor do ketë probleme. Unë mendoj që edhe në vendet më të zhvilluara të perëndimit, onkologjiku, pra shërbimi onkologjik me kimiopreparatet e shtembër akilit dhe edhe në vijim po të shkosh prap ka probleme në furnizimin me citostatik që quhen pasi janë medikamente shumë të shtrenjta. Sigurisht që edhe ne kemi në Shqipëri në ditët e sotme ku numri i smundjeve tumorale rritet dhe fluksi është gjithnjë më i madh, sigurisht që kam shumë nevojë për citostatik dhe kam shumë nevojë për lek. Dhe unë besoj që, por krahasuar me vitën për parë, besoj që ka një rritje të furnizimi spitalit me medikamente, nuk plas vetëm për shërbimin tim, për për onkologjikun në përgjësi, pasi jam dhe onkolog në specialitetin tim,
Por besoj që thash mungesa e medikamenteve nuk është problem i spitalit e sa i sistemit në tërsi. E kuptoj. Zotë Borçi, të falenderoj. Të falenderoj shumë për gjithë këtë bisedë që zhvilluam së bashku dhe mendimet që ndatë me teleshikuesit tanë. Faleminderit dhe ju që na ndoqët. Miro takofshim së bashku.